Amerikanët e bardhë pritet të votojnë shumë, por nuk do të vendosin kush do të jetë presidenti i radhës në Shtetet e Bashkuara. As ata me ngjyrë. Këtë privilegj, kësaj radhe, e kanë Amerikanët me përjardhje latine. Kështu të pakten po pretendojnë disa prej yjeve që po lobojnë te komuniteti i tyre për të votuar në numër sa më të madh në zgjedhjet presidenciale të radhës. Ne, latinot, do t'jemi vendimtar për zgjedhjet e ardhshme. Ta dini, ne jemi bloku më i madh votues. Gratë latine janë numër 1 në themelimin e bizneseve të reja. Për herë të parë në histori, latinët pritet të jenë minoriteti më i madh racor ose etnik në zgjedhjet presidenciale të Amerikës. Parashihet që janë rreth 32 milion nga ta që kanë të drejtë vote. Për rolin që kanë latinët në këto zgjedhje, u bë edhe një dokumentar, në cilën shumë yje bën thirrje për të dalë në zgjedhje. Edhe aktorët Eva Longoria e Dolores Huerta u përfshin në një fushatë që tret latinët të votojnë. I share Joe Biden's belief that pajtohem me qëndrimin e Joe Biden se Amerika është një histori për njerëzit e thjeshtë që bashkohen për të bërë gjëra të jashtëzakonshme. Vendi ynë e kthen shpërblimin për punën e madhe. Ne kemi fuqinë për të ndryshuar vendin tonë. Latinos, ju dhe unë, ky vend është juaj dhe ju keni të drejtë dhe përgjegjësi të vendosni për të. Ky është momenti ynë për të treguar se për çfarë jemi krijuar. Dy kandidatët për president, Republikani Donald Trump dhe Demokrati Joe Biden, janë duke kërkuar me ngulm votën e latinëve, duke ditur se ata kanë peshë të madhe në rezultatin e votimit të nëntorit.